në për të ndalu të ki intervista e zotit dumanit e kla republika? Po. Vurë arre një dhulloj tendence, jo fort pike fort e imja mm -hmm. italishtja, do më dimosh dhe ti, po të pak nga ajo të shka në zovat të pasuruar Shqip, pa. po. Uh, termi mafja shqiptare nuk ishte në fjallorin e Zotit Dumanit, nuk e preferon të shumë se term, ma djetha që është një term që përdoret të kërësisht nga medjat, Është një, Por nuk kemi njësoj si mafja italiane? Nuk kemi një loj si mafja italiane se ata kanë kryuar pra një shekull. Në kohë ndryshojnë. Aktualiteti të dhënat, elementet, puna, paliqëmëria, bashkëpunimi, nuk e di se kuna, kuna veqoj. Êshtë vërtet që nuk është një përcaktim i kodit procedurës dhe i kodit penal fjalla mafje. Ka organizata kriminale, grupe strukturuar kriminal, gjithësësi. Studiusit e kanë bërë përcaktimin se qëfar është mafja cilësoj si një organizat për shteti, që nuk vajtë shumë nga sasje e parave që ata kanë përdojnë, por ka, aspo po parat që përdojnë nga vërbëndaria e tyre ilegale, por nga bashkëpuntorë që kanë pozita në institucionë të ndryshme, shtetërorë si do mos politikanë. Ta një po t'i marim pikrish ke përcaktim që bëjnë studiuesit e të drejtës në përbot, ku A kanë njërës në polici, a kanë njërës në përgjukata, a ka njërës në përgjukata, a ka njërës, njërës në parlament, a ka njërës në qeveri, politikanë? Sigurisht që po. Atë përsa kohë të gjithë të element... Po se termin e mafjes dhe pse ne e kriush, kemi dhe duhet të pranojë dumanit? Kjo është për kofizimi i mafjes nga të gjithë globalisht. Atëre, uh -huh. përsa kohë të gjithë të element, të gjithë të kriterë të kësaj organizatë dhe qytirë në mafjet, krimi shqiptar i plëtson dhe i te i kalon. Përse mos si ja vem? Ure, që është mafja? Kur hy në zyrat e shtetit, a ka hyrë këtu? Kushe thot jo? Përse? Qëfar duhet Tjë prokuror, tjë, që prokurorë që mos ta thotë fjalën mafisë thjesht sepse nuk e ka kodi. Uh -huh. Pa e lëm se nuk që nga mafia, që nga organizata kriminale. Cila është diferenca? Unë e shohim koston dhe produktet.